Edi Rama paralajmëron legalizimin shumë shpejt të kanabisit për qëllime mjekësore. Për të çështje, kryeministri tha se do të dëgjoj zërin e qytetarëve. 61% e përgjigjeve në formularin e Këshillit Kombëtar u shprehen pro këtij vendimi, ndërsa për kontratat e inceneratorëve shefi i qeverisë tha se nuk do të ndërpriten derisa të flasë gjykata. Kuvendi 30 prillit synon bashkimin e të gjitha rrymave në Partinë Demokratike. Benin Kolliçi thot për ABC se në këtë kuvend do të ftohen të marrin pjesë të gjithë deputetët e grupit parlamentar. Antari i Komisionit të Rithemelimit e konsideron të panegocueshme datën e këtij kuvendi. Prefekti e Shkodrës pranon rastet me grip shpendësh në Dajç. Shërbimi veterinar në këtë qark ishte mohuar pranimin e virusit në këtë fshat një javë më parë kur u pyet nga ABC. Vatra e re infeksionit u konfirmua në ABC live edhe nga zëvendës ministra e bujqësisë Gjeçi. Ajo tha se pulat e ngordhura janë ngroposur dhe situata është nën kontroll. Sekretarja e gjykatës së Lezhës është larguar prej dy ditësh nga familja. Bashorti i 34 vjeçares denoncoi humbje në polici. Prindrit e Claudia Marku than për ABC se kanë kontaktuar me vajzën. Sipas tyre ajo dhunoi nga bashkëshorti. Ka dyshime se gruaja është larguar nga banesa pas konflikteve në familje. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.